Këshilli Bashkiak i Durrësit ka miratuar kriteret për shpërndarjen e 125 banesave sociale që zvarriteshin prej 3 vitesh. Brenda 15 ditësh do të nisin procedurat për shpërndarjen e tyre, që tashmë kalojnë në kompetencë të Ministrisë së Turizmit. Nuk do t'i ndajë Bashkia këto apartamente, por këto apartamente do të ndajë nga Ministria Turizmit. Ne sot përcaktuam sistemin e pikëzimit. Në bas këti sistemin e pikëzimit, do të shqyrtohen gjithë aplikimet e qytetarve, që janë afro rreth 2000 aplikime, dhe do të përzgjidhen ata të cilët kanë më tepër pikë nga ky lloj sistemi. Është krijuar një komision, i cili drejtohet nga Ministria Gjermani, dhe do të vazhdojnë gjithë halkat e tjera të administratës qendrore dhe lokale për ndarjen e këtyre apartamenteve. Shpresoj që brenda 15 ditëve, nga dita e sotme, do të marrë zgjidhje përfundimtare këtij problemi. Kryetari i Bashkisë Dako detajoi edhe projektin për ndërtimin e 125 apartamenteve të tjera. Vazhdon ndërtimi i 125 apartamenteve të reja, për të cilat do të bëhen për qytetarët gati vitin e ardhshëm. Në bazë të kritereve të vendosura për përfitimin e banesave sociale, më të favorizuar janë personat me aftësi të kufizuar, por dhe personat të tjerë që aktualisht janë nxjerrë jashtë banesave të tyre, pasi kjo e fundit ju është kthyer ish pronarve.